Në zgjedhjet e sotme kanë votuar disa prej liderëve të vendit si presidentja e Kosovës Hatifete Jajaga, e cila në një prononcim para medias u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve të Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhje dhe të shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese dhe ligjore. Këto zgjedhje dëshmojnë demokratizimin dhe përcaktojnë edhe shkallën e pjekurisë së shtetit tonë të gjithë përfshirës, sikurse që jemi si një shoqëri gjithë përfshirëse. Dhe se dita e sotshme është një provë e zhvillimit të gjithë mbashëm të shtetit tonë. Kryeministri Thaçi gjithashtu ka kryer detyrimin e tij ku dhe u shpreh se dita e sotme vlerësohet si një ditë historike. Kam besim të plotë se sot Kosova, qytetarët e saj, spektri politik, do të dërgojë mesazhin më të mirë për botën se në Kosovë. Demokracia është në veprim, demokracia po zhvillohet, jeta plurale po nganjen, është një betejë e konkurrencës, ndërsa në të njëjtën kohë sot është ditë e veçantë, ditë historike, dita misionit të ri. Më herët votoi dhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, i cili tha se qytetarët e Kosovës me votën e tyre do të vendosin për qeverisjen e ardhshme të vendit. Unë pres se do të fitojnë qytetarët e Republikës Kosovës në radhë parë, do të dëshirojnë që dalin gjithë dhe të votojnë, sepse zgjedhjet janë mira më mirë që qytetarët vendosin lidhur me qeverisjen e tyre, dhe kjo është një shansë i mirë për qytetarët. Unë uroj që zgjedhjet të shkojnë mirë, që të jenë transparente, të jenë të rregullta edhe të japin rezultatet. Një nga liderët e parë që hodhi votën e tij ishte mëngjesin e sotëm kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, i cili u bëri thirrje qytetarëve të Kosovës për të ushtruar të drejtën e tyre për të votuar. E shfrytëzova drejtën time me votue. I ftoj gjithë qytetarët e Kosovës me votu. Me vot vendosim për jetën tonë, jo vetëm këto vite, por edhe matutje, andaj është më rëndësishme që të votojmë gjithë.